LR Life Tact. Jeta juaj, takti juaj, mirëqenia juaj. Keni shumë plane dhe dëshironi të zotroni sfidat e reja? Jeni aventurier dhe dëshironi të qëndroni në formë? Dëshironi të kontribuoni për përvojën tuaj dhe të jetoni një jetë plot vitalitet? Merrni tani mbështetjen që keni nevojë. Me LR Life Taker Vital Care. Vitalitet në çdo mosh. Me Vital Care Basic Solution, i përbërë nga aloe vera, gel intensiv si vera dhe Reishi Plus, ju forconi sistemin tuaj kardiovaskular dhe keni energjin që ju duhet për të qëndruar në formë dhe vital. Shijoni jetën e vrullshme, plot me energji dhe vitalitet. Me LR Life Tact Vital Care. LR Life Tact. Jeta juaj, takti juaj, mirëqenia juaj.